Ulja e eksporteve drejt vendeve të Europës ka bërë që tregtarë të ndryshëm në Shqipëri të gjejnë vende të tjera për të shitur produktet e tyre. Sipas të dhënave nga Instituti i Statistikave për muajin tetor, me disa shtete në Azi është rritur eksporti i madhrave. Ka dhe nga ato, të cilat historiku i tregtisë ka qenë zero me vendin tonë. Fokusi janë shtetet të cilat raporti mes lekut dhe valutave që tregtojnë këto vende të kenë një formë qëndrueshmërie. Atëherë të shpresojmë që të jetë të themin të ketë hapur një rrugë të re në këto lloj shkëmbimesh tregtare, por përsërisë mendoj që duke pasur problematikë kryesore qëndrueshmërinë për sa takon edhe kostove tona të brendshme, mendoj edhe duke pasur edhe një luftë të egër që zhvillohet nga vende të ndryshme të botës për sa takon për të sunduar në tregjet periodhe të Azisë, patjetër që lufta është shumë e fortë dhe pa një optikë dhe një strategji zhvillimi e cila duhet të bëhet nga ana e qeverisë dhe institucione përkatëse, mendoj që do ngelin të themi janë përqindje ose janë shkëmbime tregtare praktike dhe jo të qëndrueshme. Edhe pse zgjerimi i tregtisë me vendet e Azisë përbën një lajm të mirë për vendin tonë, kjo pritet të përbëjë një periudhë afatshkurtër derisa të normalizohet tregu. Absolutisht mendoj që edhe me këtë vende ndoshta do jetë, do shpresojmë jo, po do jetë të themi një gjë fillestare, pra nuk do ketë një qëndrueshmëri dhe nuk do jetë një bashkëpunim afatgjatë ose me një rritje, me një trend rritje të përqindjes të eksporteve. Sipas Instat, rritja e eksporteve ka qenë prezente jo vetëm në vendet e Azisë, por edhe në ato të Afrikës. Në total, në 10 muajt e parë të vitit, eksportet janë ulur me rreth 14%.